këshilla edhe shumë sime për sigurinë kibernetike dhe si secili prej nesh mundemi me erujt veten në mediat sociale. Halilin e kemi në një lidhje me Viber, kështu që e përshëndes. Halil, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje edhe për ju. Kënaqësi që po takohemi, Halil. White Place Security, po më duket që është lansuar dje, apo jo? Po, në fakt është një plan që ekziston që disa javë, po dje komentuar. Dje është bërë publike, taman. Po. Edhe shohim që prej logos edhe prej emrit në një farë forme tregon që është shqiptare, është një platformë shqiptare, për shkak se nënkupton plisin e bardh, edhe logoja paka shumë është e formuar në atë formë. Po, në fakt që ka derivu prej fjallës, prej temit Whitehead. Whitehead në fakt janë profesionist dhe sigurisë kibernetike, cilë të ndimojnë kompanive, ndimojnë personave apo dhe shtetit, që me mbrojtë sa më mirë. Po kjo është term global, white hat, ndërsa në këtë rast është një performer shqiptarizu, dhe prej white hat e kemi ba white place security, ku qëllimi është që me ofru këshilla, lajme, diskutime se përket sigurisë kibernetike. I pas ka dy kuptime shumë të bukra, se cila normalisht me rëndësine vetë. Pse mendon që na duhet kjo platformë, Halil? Ju keni studiu edhe për këtë fushë edhe në momentin që keni publiku platformën në Facebook e pashë edhe atë shkrimin ku keni tregu për shumë sulme kibernetike që ka ndodhur sidomos vitin e kaluar edhe shumë humbje sidomos edhe në anën financiare për shumë shtete të cilat janë sulmu nga këta persona. Kjo është rëndësia kësaj është rëndësia zakonisht e madhe dhe sidomos viteve të fundit me zhvillimin e digitalizimit, me zhvillimin e teknologjisë, janë rrit numërt madh edhe rastet e sulmeve cilat janë bërë qoftë prej personave privat, janë bërë sulme qoftë prej grupeve ndryshme me qëllime ndryshme kryesisht përfitimi financiar. Po, qka ka pas ndryshim të madh vitin e kaluar, ka pas sulme prej grupeve të përkrahura prej shteteve ndryshme. Pra, kjo në krejtë botën që është sigurisë kibernetike, është rëndësia saj është rritë arzakonisht shumë, dhe mendoj që edhe në Kosovë të pakten për një ndërgjëtsim bazik, se si të përdojnë rjetët sociale, se si të përdojnë interneti në kuptimin e sigurisë, mendoj që është shumë i nevojshëm. Duket se nuk është se jemi shumë të edukuar sa për këtë saj pjese, ose s'paku jo mjaftushëm të edukuar për me rujtë se cili dhanat e veta edhe rjetet e tyre sociale më mirë. Në fakt nuk isha me thonë është që nuk jemi shumë të edukum, se është fështie me qenë shumë i edukum. Arsyeja është që edhe në për kompanit të ndryshme, sidomos si së thashë më herë, sidomos viteve të fundit, ka fillu është trend që me mbajt trajnime të regullta për se cilin punëtor. Pra, trajnime të brendshme për se cilin punëtor, se ata me u qasë mirë cikurt në infrastrukturën e kompanisë, dhe se ata me menagju me rjetët sociale, se ata me menagju edhe me e-mail. Halil, për më të gjënë? Mirë, do të regulojmë për pakt edhe do të shohim sërish Halilin. Po flisnim për sigurinë kibernetike dhe për këtë platformë që tashmë është hapur. Halil, më herët i përmendet që kryesisht janë disa grupe të formuara të cilat kanë bazë në shtetet të ndryshme. Nga ku vinë më shumë sulmet kibernetike në përgjithësi në për botë? Sulmet kibernetike financuara prej shteteve kryesisht ose rastet më shpeshta vinë prej zakonisht prej shteteve autoritare. Pra, nëse shofim vitin e kalu, sulmet kryesisht në krejtë botën kanë ardhur prej shteteve si kur Irani, prej shteteve si kur Rusia dhe prej shteteve si kur Kina. Pra, numri më i madh i sulmeve të përkrahura prej shteteve kanë ardhur prej vendeve autoritare. Si shembull kemi edhe shumë afër këtu në Shqipërinë, ku sidomos vitin e kalu është përballë me sulme ndryshme, me sulme ndryshme kibernetike, cilat kanë ardhurat financume prej shtetit e Iranit. Ndërkohë, cilat janë këshillat që mendon që janë më duhura, që do t'i shohin edhe qytetarët për mes kësaj platforme dhe të ardhmen? Prej këshillave cilat mund të në t'i zbatojnë se cili qytetarë, pavarësisht aftësive tyre ose njohjes tyre që kanë për teknologji, është të trajnohen sidomos në aspektin e mbrojtjes nga phishingu. Phishingu është një formë për cilës
kriminalet kibernetik tentojnë që t'i mashtrojnë targetet e tyre dhe që t'ja marrin danat personale, në fakt t'ja marrin passwordat, kredencialet dhe pasaj t'marrin edhe dana konfidenciale që ata i kanë për kompani ose dhe dana tyre personale që pasaj shëndrojnë përdojnë për shantaj ose për fitime financiare. Pra mbrojtja phishingu kryesisht ndodhet përmes emailëve dhe një prej aftësive ndoshta më të rëndësishme që secili shtetar do të ketë është se si ti detektojnë këto emailë të cilat tentojnë që të paraqiten si emaila legale, emaila valide prej bankave, prej njerëzve ndryshme, prej tafërmëve ndoshta. Mirë po në fakt janë emailë që vijnë prej kriminalëve që paraqiten si dikush tjetër që të arrinë dhe i të kredencialet e targetëve tyre. Ndërkohë, këto sulme, si që ke përmende edhe ti në postim, kam pas humbje brenda vitit kalum rreth 9 trilion dolar, që është një shumë ekstremisht e madhe. Po, dhe në fakt, këtu nuk kanë ardhur prej gjitha llojeve të sulme, kanë ardhur vetëm prej një lloj sulmi, i cili thirret ransomware, dhe ky lloj sulmi është kur kriminalet krijojnë virusat ndryshëm, cilët e kanë qëllimin që posa të infektojnë kompjuterin apo infrastrukturën e kompanisë, se të gjitha dhonat që janë aty në atë server ose në atë kompjuter ose në atë infrastrukturë, ato kodohen dhe të bëhen të paqasshme. Pra, kjo një farëfomre, kjo e paralizon veprimtarinë asaj kompanie, deri në momentin kur personat e kompanisë vendosin që këtyre kriminalëve t'ja paguajnë shifrën që ata kërkojnë. Pra, kjo shifra varion varësisht prej masisë kompanisë, dhe krejt këto dëme që janë bënë, se dëmë është edhe nëse nuk e paguën të atë shifër që ata e qesin, atëherë dëmë është se kompania është mundësia madhe që kompania nuk mundet me funksionu, sepse gjithçka është bllokuar. Pra, veç vitin e kaluar kanë qenë afër 9 trilion dollar dëme, dhe planifikohet që për 2 vitet e ardhme secili vit të rritet për rreth 15%. Wow. Ndërkohë, cilat shtete janë më të rrezikueme prej sulmeve kibernetike dhe në këtë rast si qëndron Kosova në këtë aspekt? Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë më të prekurat prej sulmeve kibernetike vitin e kaluar. Dhe si që tash kënde lidhet edhe me atë që këtë sulmi kryesisht vinë prej vende batëritare dhe e shohim në situatën momentale që ndodhemi, ku është një luftë mes vendeve batëritare dhe vendeve demokratike. Pra, vendi me sulmum ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa te pyetja tjetër se sa jemi të gatshëm na me mbrojt prej këtyre sulmeve, unë mendoj që të gatshëm, asnjë shtet nuk është 100% i gatshëm dhe asnjë shtet dhe asnjë kompani nuk është 100% i sigurt. Se çka kemi ne për parësi në krahasim me shtetet tjera është mosha mesatare shumë e re, pra interesimi gjithashtu i trinëve që të merren me teknologji informative dhe siguri kibernetike. Dhe tjetër është që Kosova është për vendeve të para edhe në botë nëse nuk ka bëj, e cila e ka shpëndar internetin në 100% të territorit të saj. Kështu që jenë disa parakushte cilat nështë e favorizojnë Kosovën, ka shi vendeve tjera që me u zhvillun këtë drejtën. Halil, ju tashme i keni përfundu edhe studime në Gjermani, pikërisht për këtë fush, sa të kanë ndihmua dhe si po qëndron Gjermania në këtë aspekt? Gjermania është interesant se në shtetin Gjerman është procesi digitalizimit është pak i ngadalshëm. Është si kulturë që vendosin që të zhvillohen jo shpejt, por sigurt. Pra, jo apin një rëndësi tjerë zakonshme sigurisë, dhe kjo ndoshta dhe ka ndihu paka shumë që dhëmë të asho rëndësin reale se sa e ka siguria qoftë në danat personale, po ashtu edhe siguria në kompani dhe në shtetë. Pra, edhe Gjermania jep një rëndësi të veçantë sigurisë kibernetike, po gjithashtu përveç si Gjermani, rëndësi të veçantë japin sidomos shtetet që janë në Bashkimin Evropian, ku edhe sipas ligjeve të Bashkimit Evropian, pra kompanitë cilat duan të funksionojnë brenda këtyre rregullave, duhet që të kenë një siguri kibernetike kogjat avancum. Kështu që kjo është një prej arsyet që mendoj se dhe Kosova duhet të filloj, pasi synon që të antarësot e në Bashkimin Evropian, duhet që të filloj që të ashe rëndësin reale që siguria kibernetike. Ndërko, kontributin tëmë për këtë fush dhe vazhdojsh të japësh në Gjermani, apo si janë planet që ndoshtë antarëmën të kthesh këtu në Kosovë dhe të kontribosh në këta aspekt? Unë e kontributin mendoj që të japë edhe në Kosovë,
Armia, se qka si e la armia, është pikpykje. Për momentin jam në Gjermani, jam duke punu këto. Dhe kjo pjesa e faqes, e kësaj platformës që kam kriju, është veç një tentim që une dua të bëj dhe të kontriboj edhe për vendin tim për Kosovë. Mm-hmm. Pra, në tarmen në shpesej shumë që kjo kontribut ka me rrit, mm-hmm. po besej që dhe të punim këtë drejtë. Ka plane që të rritet platforma, që mos tjetë në tarmen vetëm një faqe në Facebook, po tjetë ndoshta diçka më e madhe, një website apo diçka e tillë? Unë qëllimi, arsye pse kam startu me faqen Facebook dhe jo me faqe tamam, është që e dim që si shoqëri e përdorim shumë rrjetet sociale. Kështu që qëllimi im ka qenë që jo me kriju një brand timin, po ka qenë që me i ofru ndim qytetarëve. Kështu që mendoj që mundësia më direkte, më e mirë është përmes rrjeteve sociale. Se cilat janë planet për këtë platformë, në fakt, nuk është një plan konkret që kjo të bëjë diçka super e madhe, është plan që personat që jenë të interesum, që me diskutu, me marrë një ohëri edhe me jopë një ohëri nështë në fushën e sigurisë kibernetike, ta ke një vend ku mund të futën atë. Uh-huh. Mirë po, nuk është plan që kjo të bëjë diçka super e madhe, ndoshta plani i vetëm që pas kësaj është që pas një kohë nëse shoh që interesimi edhe zgjohet, edhe është interesimi të qytetarë, ndoshta të fillojmë edhe me kurse, edhe online, po edhe fizikisht. Mm-hmm. Ndërkohë, deri më tash, si kanë qenë komentet e gjithë atyre që kanë mujtë me po faqen, kanë mujtë me po postimin ku i ke lajmëru, që do t'a kenë një hapësirë ku mund gjenë këshilla ndryshme sa për këtë sigurisë kibernetike? Në fillim, kur e kam pas idejnë, e kam qitë vetë si lajmë, e kam publiku vetëm si pyetje se sa janë të interesu njerëzit që të marrin informata dhe të merren me të rrisë një rinë ndoshta në aspektin sigurisë kibernetike. Dhe ato kam pas disa persona të cilët edhe më kanë shku privat dhe kanë qenë shumë të interesum, edhe më kanë përkra në idejnë se duhet ketë një ndërgjecim matë malë në aspektin sigurisë kibernetike. Kështu që, si thash më herë, nuk është qëllimi që këtë bëhet diçka shumë e madhe, është uh-huh. qëllimi që sa do janë ata persona që kanë interes që të ndërgjësohen më shumë për siguri kibernetike dhe të japin kontribut në këtë aspekt, atëherë ta kenë një platformë aty. Halel, unë po të falenderoj shumë për kohën edhe të uroj punë sa më të mbarë dhe po ashtu suksese në këtë platformë e cila në një farë forme ka vindimu se cilit për nesh në të ardhmen. Falenderoj shumë, Pranvera. Ishte shumë gënaqësi.